Uyku agrari itili şkolimin e kishte bër me mundin matematik dhe i cili ka një oratori specifike të perfeksionuar që po di vazhdimisht ti bind qytetarët e Ohios dhe të republikave të quaj për rreth kësaj për të votuar në të ardhmen dhe për të fituar partia republikane. As mosha e ti, as gjendja sociale e familjes së ti, e as palafaqimet e ti të deri tanishme me Trump nuk do të meren për bazë sa do t'i ndihmon ndryshimi i qasjes së tij ndaj politikave të Trumpit, duke thënë se ka qenë i gabueshëm apo ka gabuar më parë në qasjet e tij dhe se së bashku me Trump ne do ta shpëtojmë Amerikën. Pra, njeton i tillë se do ta shpëtojmë Amerikën, neve na jep me kuptuar se republikanët të udhëhequr nga vizioni i Trump pas kështjen duke funksionuar shumë mirë, duke e bindur qytetarin amerikan se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë para bankrotit dhe para krizave që nuk janë parë deri më tani. Nëse i referohemi korrespondentit të New York Times, i cili me njëherë pas nominimit të Vance dhe kandidimit të Trump, i cili shkoi te grupa e përfaqësuesve të Ohios, dhe ato që i lexuam më pasaj, jipët të kuptohet se James David Vance, autori i një memoari shumë të lexuar, atje, jep të kuptohet se do të jetë një ndër njerëzit që më së shumti do t'i ndihmon në fushatën e tij Trumpit dhe në fitoren përfundimtare për Shtëpinë e Bardhë. Profesor, ndërkohë flasim në mbyllje edhe për në pjesën e fundit bisedës edhe për NATO-n, siç e thash pati një summit shumë të rëndësishëm mbajt në Washington mes pikpyetjeve të mëdha që e kanë përfshirë aleancën. Çfarë pret të ndodhë në vijim me NATO-n, me luftën kundër Rusisë dhe si e pe diskutimet që u zhvilluan? Nëse nuk gabohem në shifra, deri më tani që nga themelimi i vitit 1949, NATO ka mbajtën 33 samite të rregullta. Nga 33 samite, shumica dërmuese e tyre janë mbajtur në Bruksel, dhe të tjerat në përqendrat e njohura evropiane. Nga to, lënë me njënë samitin e 75 që mbajtani në Washington, vetëm dy janë mbajtur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe bazuar në këtë shifër, në këto statistika, të cilat i lexojnë dhe i trajtojnë njohësit e çështjeve të NATO-s, e shtrojnë pyetjen, pse tani ky samit të mahët në Washington dhe jo në Bruxelles? Dhe sqarimet janë tepër të çuditshme, zotni Gjoj. Shkruhet, thuhet në analiza, si që dihet botnisht, se NATO, kur është themeluar për të ndajt një antitez e një bashkimi sovjetik të atëhershëm, i cili më pasaj e krijon edhe paktin e NATO-s. Me kalimin e kohës, analistët e çështjeve të NATO-s e shohin NATO-n si një ndërhyrje apo si një fuqi anglosaksone jashtë kontinentale që e sundon kontinentin e brendshëm nga brenda kontinentin e Evropës. Nga ku i nxjerrin këto konkludime këta analistë? Duke u bazuar pas ngjarjeve pas vitit 1990, me që bashkimi sovjetik mbaroi, atëherë NATO pse duhet të qëndroj? Për kundrazi, NATO me kalimin e kohës, duke e parë bota anglosaksone, britanezët dhe amerikanët, se Evropa mund të lajthit rrugën e saj, me që tani nuk është në luftë, si kur për gjatë kohës se luftës së ftohtë, me bashkimin sovjetik, Evropa mund të
forcoj raportet e saj me Rusin, si dhe me Euroazin, posaçërisht me Kinën. Për të ndaluar Evropa, bashkimi Evropian, e sidomos Franca dhe Gjermania, që të shkoj një rrugët të tijin, që do t'i prekte interesat e shteteve të bashkuarat e Amerikës në Evropë, që do në thët interesat kryesore të saj, atëherë qitet në pa ideja e zgjerimit të NATO-s për t'ju afruar kufive francez dhe gjerman dhe kombet sidomos më falnit të Evropës lindore ti marin brenda NATO-s për të amortizuar idejn e rrezikshme të fjetur, por herëherë të qitëm në pa se Evropa mund të fillon një balafaqim strategjik dhe ekonomik me shtetet e bashkurat Amerikës. Nga kjo perspektiv, analistët mendojnë se jo rasisht ky summit kësaj rade është mbajt në Washington për t'i treguar Evropës, Britania, Hebrejt, të cërjet Washingtonin apo Amerikën e kanë shtetin e dytë në hije dhe Amerikanet, se këta janë ata të cilët vendosin edhe për Evropën, edhe për politikat globale. Shikuar nga kjo perspektiv, qasjet e fundit të Orban, i cilë në emër të bashkimit Evropian, viziton Moskën, Pekinin, dhe jep deklarata, pasi të kthehet jep deklarata se Pekini është i pajtueshëm që Hungaria ta udhëheqë një bashkë, të ta merë rolin e një komunikusi apo barazusi apo pajtuesi midis Evropës dhe Kinës e Rusisë, më njëherë në Evropë, në bashkimin Evropian, lëvizin shtete që e bëjnë një pikpyetje të madhe nëse Hungaria edhe më tutje duhet të udhëheqë bashkimin Evropian, apo mëtej përtej kësaj nëse Hungaria duhet të jetë edhe më tutje vend i bashkimit Evropian. Orban, zotë një gjoj, duhet të të, Orban është jo rasti izoluar si Hungari, por është përfaqësu si kryesor i mendesis Evropiane, e cila mendesi në asnjë mënyrë nuk po pajtohet me dominimin Amerikan në trollin e Evropas. Nëse Gjermania, për shkak të rrethanave të saj, që nga viti 1945, si trashëgimtare asaj Gjermanie të Hitlerit, është detyruar ti pranoj disa kushte të cilat nuk kanë qenë asnjëherë në të mirën e saj, Franca, Hungaria së fundmi, herëherë, Franca sidomos, ka paraqitur shqetësimet e saj mbas e para disa vite, është pati kërcënuar edhe me largim nga NATO. Dua të them për fund se NATO më nuk është ajo NATO e vjetër, NATO e cila do të ballafaqohej me bashkimin sovjetik, si që thot edhe njeri prej shkenstarve, njerëzve më mendikim në Francë, Alain Badiou, i cili thot se NATO më nuk është avangardistja e ruajtjes së të drejtave të njeriut, të demokracisë dhe moralitetit në botë, por po bëhet ajo që është e kundërta e asaj për synimet të cilat është krijuar deri më tani. Dhe qartë, profesor, shumë faleminderit që ishe me ne, kënaqësi të bisedonin. Ju faleminderit edhe juve për ftesën, puna mbar ju qoftë. Edhe për ju. Mirë miq, do të shkojmë me shpejtësim publicitet, kthehemi vetëm pas pak.